Lidhja Demokratike e Kosovës, si të gjitha partitë tjera, ka shprehur qëndrimin se do të shkojë e vetme në zgjedhjet parlamentare. Mirpo zyrtari i kësaj partie, një herë është kryetari i komunës së Vushtrisë, Xhafer Tahiri, në Debat Plus për Mal Pandurin, ka thënë se ai personalisht është pro një koalicioni që do të sillte ndryshimin, qoftë edhe me vetvendosjen. Unë personalisht udhëheq një koalicion në Vushtri bashkë me Lëvizjen Vetvendosje. Do të ishte hipokrite nga ana ime sonte të them që nuk duhet kemi një koalicion që sjell ndryshim. Pra, jeni pro koalicionin. Nëse një koalicion do të sillte ndryshim rënjësor në Kosovë, në qeverisjen e Kosovës, sigurisht që pse jo, pse të mos kemi edhe një koalicion me vetvendosin. E një debat më jashtëpër u zhvillua ndërmjet Faton Abdullahut dhe analistit Imer Mushkolaj, kur ky i fundit ja kujtonte qëndrimet e dikushme të LDK-s, karshi vetvendosjes e PDK-s. Domethënë kanë dalë, kanë biseduar dy lider të partive. Këto mund ta shohësh edhe si në aspektin se nëse i kundërshtojmë në aspektin moral që ishte para 2 vjetëve i tha kështu, po si ata as bugaras, as po diçush më thon ma. Jo, nëse ka çdo ditë që kanë biseduar ata. Etash, qysh mos me bisedu. Keni bu koalicion me PDK, le mua me vetëndosen, me kështu kështu atë. Tash, baza mbi me vrasit të shikut keni baza e cila kur dëgjoj. Atëherë ashtu ne duhet fillojmë luftë civile, sipas logjikës juve, edhe jo juve, juve, se keni fituar vota në vrasit të shikut. Çosja juve është thirrje për vota në vrasit të shikut. Luftë civile. Jo keni bu thirrje, jo keni bu thirrje. Jo keni bu. Atëherë jo keni bu koalicion me KDS-in. Jo keni bu koalicion me shikun. Jo keni bu koalicion me PDK. Jo keni bu Hashim Thiçin, Hashim Thaçin kryetar. Ju keni po katër vjesën në parlament. Unë jo zotëri. Ti po thirr mu bo vazhdimisht. Jo zotëri, jo. Po. Jo. Ndërsa sa u përket vijave të kuqe për koalicione, Tahiri ja vendos PDK-s dhe PSD-s.